të ndëruar bashkandetar, zonja dhe zëtri. Kam knatësin që ju urojmë sa ardhën e pritjen tonë për ndërë të festës së 6 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Pjesëmarrja ka qenë e madhe, ka pasur ambasador të vendeve që e ka njohur Kosovën, po ka pasur një numër konsideruar që jam habitur unë personalisht të vendeve që nuk e ka njohur Kosovën. Një pjesëmarrje e mirë, shumë e mirë e diplomatëve të gjitha fushave në këtë përvjetor. Është një mundësi, po them edhe për diplomatët zviceran, po për diplomatët të tjerë që takojnë dhe ta njohin më mirë Kosovën dhe sidomos edhe diasporën tonë këtu në Zvicër. Imazhi i Kosovës në Zvicër po ndryshon në saje të rive, të rejave tona që janë ambasadorët ose ambasadorët tona më të mira këtu në Zvicër, po ndryshon në saje të lojtarëve tonë, të thashë edhe në fjallën time, gjysma e kombëtarëve zvicërane janë me origjinë shqiptare, qofë nga Kosova, qofë nga Maqedonia. Njëri sonte unë kisha nderin që të kisha edhe prind të Valon Bajramit, ishte një kënaqësi e veçantë për mua dhe një emocion. Mendoj se imazhi po ndryshon për të mirë dhe në instancat më të larta unë nuk e kam pasur kur këtë problem me imazhin. Imazhi pastaj dihet që e krijon një pjesë e shtypit që interesohet gjithmonë për gjërat negative, për ato që ndoshta i bën një pjesë shumë e vogël e komunitetit tonë, por në përgjithësi unë mund të them se megjithatë imazhi për kosovarët në Zvicër është më pozitiv. Po nëse duhet të punuar diçka për të përmirësuar këtë imazh, cila do të ishte lëmia ku duhet të punohet më shumë? Po sigurisht duhet të ketë takime, duhet të ketë kontakte, duhet që qytetarët tanë të jenë pranishëm në ato festa që bëhen në lagje. Unë po vrej diçka që është me të vërtetë është pozitive. Por shtypjet e zvicranëve të atyre që vizitojnë Kosovën janë shumë të mira. Sigurisht në fillim shkoi me një farë doze skepticizmi, sonte jo e pa që ne në ekran vazhdimisht afishonim 7 mrekullitë e Kosovës. Dhe në çdo përvjetor që kemi pasur, gjithmonë kemi pasur reagime, ne nuk e dinim që keni terrenin skijimi, ne nuk e dinim që keni pasuri tilla në toksore, ne nuk e dinim që ju keni bukuri të rralla natyrore që përngjaj me Zvicrën. Është një çështje imazhi. Ju e dini që imazhi kërkon kohë. Dhe koha mendoj po punon për ne dhe për gjeneratat e reja që po vinë, qoftë në Zvicër, qoftë gjeneratat e reja në Kosovë. Festimi i pavarësisë në Zvicër është shumë i ngjashëm në Kosovë, dimi që kemi diasporë shumë të madhe, aq më tepër që diaspora në Zvicër gjithnjë më shumë është në kvalitet, më shumë e shprehur se sa veç në masë, siç ka qenë përpara, dhe kjo e shton atë, me thon, ceremoninë tonë, shton shpresat tona për të ardhmen këtu edhe atje kudo që jemi si kosovarë dhe shqiptar. Unë ju thash që më parë se ne në jashtë vend linjes në diasporë jetojmë në mes dy botrave, me trup jemi jashtë, me shpirt jemi në vend linje dhe çdo mundësi që na jepet neve mundohemi që të afrohemi ose t'i afrojmë vend linjes diçka që t'ja kthejmë një lloj, t'i themi borxhi. Kosova dhe qendra Kosovës është maksimum 1 orë e gjysmë fluturim prej cilës do qendër të Evropës, pra na jemi në qendër të Evropës, dhe pse nuk duhet të vinë investitorët e jashtëm dhe fabrika që i kanë këtu t'i ndërtojnë edhe në Kosovë, por me fuqi shumë atë lirë punëtore, me një mosh mesatare të popullatës për 25 vjetë të themi, gogja të shkollum, me njohje të gjuve tuja, na po festojmë 6 vjetorin, ashtu. Dhe me thonë, ende jemi në numër një shifror dhe edhe nëse ka kritika në drejtim për Kosovën, du të adinin se në Kosovë, në këto 6 vjetë, gjithë shka unë dërtu prej zeros. Edhe infrastruktura ligjore, edhe infrastruktura regulative, edhe politikat e ndryshme të cilat janë udhëheqëse për ekonomik, qofshin politikat fiskale, tatimore e të tjera, dhe në këtë segment mund që edhe diaspora jonë të ketë pat hezitim ose frikë se a do të ketë sukses apo nuk do të ketë sukses në biznesin të cilin ka. Tani, kohët e fundit, është mjaft e kompletu me infrastruktura ligjore për bizneset. Ka disa investime që kanë fillu në agrikulturë, për shembull kemi prodhues në rrugovë të djathit, qumshti të kështu me radhë, ka në Gjakovë prodhim të këpucëve, e mos përmendi disa të tjera, dhe ato të gjitha janë të suksesshme. Këtë sukses të atë ne duhet të atregojmë të tjerve që të vinë atje. Tani do donim që ajo që kërkohet për diasporës, atyre t'ju shpaguhet
tani edhe në formë materiale, jo vetëm shpirtërore, të themi. Dhe nuk ka dilemë që edhe atë punë që ju jeni duke bëni Albin Fo për shembull, edhe shoqatat kudo tjetër që janë në Gjermani e gjetë ju, të fillojnë dhe të krijojnë rrethet e tyre, të bashkohen, sepse në Kosovë duhet të ndodhin investime serioze dhe kush do të investonte më parë se sa vetë ata, të cilët janë kosovarë dhe të cilët këtu kanë kriju kapitale, kanë kriju biznese të mira, dhe nëse ka nevojë për investime më të mëdha, ata duhet bashkohen të krijojnë konsorciume dhe të vinë në Kosovë. Ka fillu disa iniciativa prej Ministrisë së Diasporës, ka iniciativa prej Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik aty ku jam unë, nëpërmjet ambasadorëve, sidomos në Gjermani, këtu dhe në Angli, dhe janë duke u detektuar edhe bizneset shqiptare në perëndim, por edhe ekspertët shqiptar të lajmive të ndryshme, qofshin ata në energji, qofshin në mjekësi, në ndërtimtari apo kudo tjetër, dhe unë jam i bindur që shumë shpejt do të dalin iniciativa të reja dhe ato biznese këtu, nëse kanë mund të qenë suksesshëm, patyshim që do të mund të jenë edhe në Kosovë. Pasi që jetojmë në jashtë vendlinjes, jemi gjithmonë nëpërmjet mediave të lidhur me vendlinjen edhe i ndjekim çdo hap edhe çdo përparim të saj, edhe mendoj se Kosova ka bërë shumë hapa të mira për që të ecë përpara dhe të zhvillojë një shtet një shtet sovran, edhe kjo është një gjë që neve të gjithëve na bën shumë krenar. Unë mendoj se Kosova fillimin e ka pasur shumë të rëndë, edhe kushtet në të cilat është formuar si shtet kanë qenë me të vërtetë të rënda. Që të formoj një shëndetësi me tipare europiane do t'i duhet edhe kohë, edhe mundësi financiare, por rrugët që ato kanë filluar besoj se janë të drejtat edhe së shpejti do të korin sukses edhe në këtë lëmi. Shqipe, kjo fjala të zhgënyrë është pak e rëndë dhe unë do të hezitoja ta përdornja. Nuk është bërë një, si ta quaj, një testim ose një studim mbi bazën e asaj sa mund të themi se qëndron kjo ose jo. Normalisht, gjithkund ka njerëz të kënaqur, ma pak të kënaqur, të pak kënaqur e kështu me radhë për me ditë sa është ajo. Por ka zëra, mund të ketë, pa dyshim që ka të zhgënyrë. Edhe unë nuk mund të them që ndoshta nuk jemi kënaqur me dinamikën me cilën ne po hecim, por kur i dëgjon dikun nga jashtë edhe kur din që ke dal para 15 vjet nga një luftë e përgjakshme, gjenocidale, një vend të shkatrum totalisht, edhe sot kur vi njerëzit habitën, si në Kosovë ka shtëpi të reja, nuk shihen gjurmët e luftës, ju e dini se në Bosnje edhe sot shihen gjurmët e luftës. Po unë ju them që këtë element duhet ta shfrytëzojmë, sepse do të thotë që kemi njerëz të cilët janë proaktiv, njerëz të cilët nuk presin të jetojnë vetëm nga ndihmat, dhe këtë energji duhet ta shfrytëzojmë. Por kjo mund të shfrytëzohet gjithashtu në një kombinim me diasporën tonë, e cila e ka përvojën këtu, e cila e ka një edukat në aspektin e qasjes ndaj punës, do t'i jepte një rezultat fenomenal. Vështirësi ka në çdo vend, besoni se edhe këtu ka vështirësi, po vështirësit ja bëjnë njeriu të japi një motiv që të arrijë diçka më të mirë, dhe besoj se edhe ato vështirësi që ekzistojnë në Kosovë në një kohë të shkurtër do të tejkalohen dhe do të kemi në të ardhmen një shëndetësi më të mirë. Një zhvillim për të mirë, por hapësira që është bërë deri tani posaçërisht në aspektin e kardiokirurgjisë janë hapa të vogla, ndoshta janë hapa të mira, por janë ende shumë të vogla që ti mbulojë të gjitha kërkesat e popullatës kosovare. Cilat janë sipas jush sfidat në lëmin e mjekësisë në Kosovë që duhet patjetër që qeveritarët kosovar të tejkalojnë? Shiqoni, mjekësia është po ashtu është ndarë në mjekësim primare, sekundare dhe terciare, dhe unë mendoj se si hapi parë duhet që të bëhet implementimi i një mjekësie primare të shëndosh dhe mandej implementimi i mjekësie sekundare, dhe kur të kemi dy baza ashtu të mira, do t'jetë shumë lehtë që të implementohet edhe një mjekësie terciare, ashtu që të fillojmë shtëpin nga bazamenti dhe jo nga kulmi. Rap
raportet janë shumë të mira. Unë ma herët isha edhe në takim me Swiss Cooperation Office, që quhet, që ka bë punë të mëdha në Kosovë, në energji, në ujrat e zeza për punimin e tyre kështu me radhë. Dhe është kënaqësi, domethënë, që kjo po shkon duke u zhvilluar edhe matutje. Por më e mira e të mirave është kur vim këtu edhe ndëgjojmë që shqiptarët tonë të suksesshëm po depërtojnë në sferat më të lartë, edhe të biznesit, edhe të shkencës. Ka kontribuar Zvica për neve jashtëzakonisht, ta dimi të gjithë. Ne sot e përmeni edhe ambasadori më shumë mirë se të ne kemi një obligim t'ja kthemi dikujna me të mirë. Unë në punën e përditshme kam tre lloj pacientës që i trajtoj. Jam pacient që kanë priardhin nga Zvicra, mandej janë pacientës shqiptar që jetojnë në Zvicër, që për fat të mirë kërkojnë ndihmën nga unë, edhe të tretët janë pacientët që vinë nga vendlindja dhe kërkojnë shërimin në repartin ku punoj unë, edhe prej tyre kemi mjaft, po ashtu edhe fëmijë, dhe ne mundohemi që në suazat që na jepen neve, që ndihmojmë atyre, edhe pse shërimi në Zvicër, siç e dini edhe ju vetë, është në anën financiare shumë ekspensiv. Qytetarët, qoftë nga Kosova, qoftë nga vise tjera, shqiptarët në përgjithësi, janë pjesë e këtij vendi, janë një pjesë e rëndësishme, po integrohen dhe janë lojal ndaj shtetit Zvicrës. Ata në këto tubime, përveç flamurit tyre të Kosovës, vënë gjithmonë anash edhe flamurin e Zvicrës për shprehur mirënjohjen për gjithë atë që ka bërë ky vend për Kosovën dhe bën për Kosovën. Ekziston ajo lidhja, Zvicra është e pasmangshme. Po sa zbresin në aeroportin e të Prishtinës Adem Jashari, do të shohin flamurin e Zvicrës, do të qojnë avionat që vinë nga Zvicra, do të qojnë që gati gjysma e ulltarve që ulltojnë në aeroplan kanë pasaporta zvicrana, dhe kjo është lidhja që autoritetet zvicrane kanë kuptuar, janë bi flitet për 200.000 kosovarë, bi 10% e popullatës Kosovës jeton këtu. Është një lidhje shumë e fuqishme mes dy vendeve tona, dhe kjo lidhje ka bërë që Zvicra edhe politikisht edhe diplomatikisht të angazhohet më shumë për Kosovën. Mendoj se lidhjet e mërgatës sonë, me adheun e tyre, me vendin e tyre, me Kosovën, kanë qenë, janë dhe do të mbetën shumë të forta. Ka shumë mërgjimtarë tanë që investojnë në Kosovë, ka shumë mërgjimtarë tanë që i ruajnë lidhjet me Kosovën, dhe ju e dini çfar lidhje ka të vijës ajrore, duke filluar me EasyJet nga Bazeli, nga Gjeneva, me avion tjerë nga Curriu, më thonja, me qindra bashkëkaldhëtarë që çdo ditë shkojnë dhe vinë nga Kosova, dërgojnë diçka, marrin diçka, është një shkëmbim shumë interesant për të dyja vendet. Edhe në këtë përvjetor, sidomos, duhet me përkulje dhe me falënderimet më të thella t'i drejtohemi diasporës. Dhe kur themi urime, për pavarësi, duhet ta dim se këto urime në rend të porë parë i shkojnë diasporës. I shkojnë krahut kosovarë dhe shqiptarë që ka punu jashtë dhe ka mundësu që të ndodhë ajo që ka ndodhë në Kosovë. Do me thonë, ka qenë pa dyshim leva, mekanizmi ma i rëndësishëm në luftën shekullore tonën për këtë çka e kemi sot. Sigurisht, Kosova si uroj prosperitet gjithë qytetarëve të Kosovës, që Kosova të ecë përpara, të zhvillohet ekonomikisht dhe të arrijë jo Zvicrën, sepse ne nuk mund të arrijmë Zvicrën për një kohë të shkurt, por megjithatë prosperitet për gjithë qytetarët e Kosovës. Ku kemi qenë? Kush kemi ardhur? Shpesh e mendoj këtu, se në çdo herë mendoj kush kemi qenë, kush e çush kemi ardhur dhe ku kemi tash dhe ku jemi. Është kënaqësi e pa, që nuk ka kufi, kjo kënaqësi nuk ka kufi. Shpresojmë që edhe të tjerët, të gjithë kosovarët, kudo që janë, të njekin rrugët, jo veç sportit, por edhe të kulturës, edhe studimit, edhe gjitha vatyne, mirë po për fat barësisht, jo kena kushtu ma tepër sportit, kështu që kena marë një qëtash për qëtash jemi, po janë e Zvicër në numër ne, gote, jemi nga una sportive, në të gjitha, kështu që shpresoj që edhe në të armen të ketë sportista si Valoni, Shaqiri, Gjoka e shumë të tjerë. Mirë, po unë nga këta letarë kërkoj që një dite, këta letarë, të qojnë një bagajt të cilin me të vërtet, po flasë unë për Valonin, të tjere të ende nuk e kanë mërije dy kampionata botërori, treti, është në Prag, dy kampionata evropiane, e ka një bagajt, është mirë. Që këte, ta qojmë në Kosovë, një dit i ndihmojmë të rive kosovare. Qëfar ju uroni ju në lëmin e shërimit dhe mjekësisë Kosovën? Shqioni, Kosova është një pacient që ka pasur një të kaluar shumë të vështirë, ka qenë nga një, është zgjuar nga një kom shumë e rënd, një kom që nuk është ditur a do të përjetoj pacienti apo jo. Kosova kam bijetu shumë mirë,
edhe tani i nevojitet një rehabilitim në këtë drejtim që është duke bërë dhe besoj se së shpejti do të jetë një pacient shumë i shëndosh në Europë të shëndosh.